Just jag kisha me nuk që të bësha mas bigut, pëse të bësha në neshe boksit, kështë pak kështë e marrë mëndër, në thonë. Kështë që shifemi gjithë aty, në datën 12, Titans Fight, o nuk do rahem, se ju e dini që po hina unë një marrë marrë të andë, më thonë, kotë. Do e shioj më aty, do jetë edhe e malja, legenda, shkurt e feza. Gjithë që kisha me nuk që të bësha mas bigut, pëse të bësha në neshe boksit, kështë pak kështë e marrë mëndër, në thonë. Kështu që shifemi gjithë aty në datën 12, Titans Fight. O nuk do rahem, se ju e dini që po hina unë një marrë marrë të andë, më thonë, kotë. Do e shioj më aty, do jetë edhe e malja, legenda, shkurt e feza. Kështu që shifemi gjithë aty në datën 12, Titans Fight. O nuk do rahem, se ju e dini që po hina unë një marrë marrë të andë, më thonë, kotë. Do e shioj më aty, do jetë edhe e malja, legenda, shkurt e feza.